Në raportin e parë, Odir nënvizoi se fushata për zgjedhjet vendore ishte përgjithsisht e qetë. Edhe nga raportimet e policisë rezulton se incidentet me sfond elektoral kanë qenë më të pakta krahasuar me zgjedhjet e mëparshme vendore dhe të përgjithshme. Rritja e toneve politike solli dhe reagimet agresive të militantëve në disa zona. Më 22 maj, një inspektor policie në vaun e Dejes qelloi me armë në drejtim të vëllait të kandidatit të djathtë Zefila për këtë bashki Fretila. Policia e shtetit mori masën e pezullimit me njëherë për efektivin Gjergj Todani. Në Elbasan, persona të panjohur hynë me dhunë në shtëpinë e Xhevdet Mustafaj, aktivisti i Partisë Demokratike. Agresorët kërcënuan familjen e tij për arsye elektorale, ndërkohë që sipas Ministrisë së Brendshme autorët u arrestuan. Selitë e partive dhanë versione kontradiktore për ngjarjen. Në Durrës, sekretaria e një qendre votimi dhe bashkëshortja e kryetarit të seksionit nr. 6 të Partisë Demokratike u sulmua fizikisht nga persona të panjohur. Aktivistja u dërgua në spital në gjendje të rëndë, ndërkohë që përfaqësuesit e Partisë Demokratike cilësuan ngjarjen me prapavi politike. Ndërkohë që për video skandalet e blerjes së votave në Vorë, policia dorëzoi në prokurori një dosje mbi kandidatin e djathtë fiqiri Ismaili, i cili ndiqet penalisht në gjendje të lirë. Fushata në Kamës, një nga zonat e nxehta, nuk kaloi pa të shtënë armësh. Gjatë një tubimi të Partisë Demokratike dhe kandidatit të saj Xhelal Mziu, një person qelloi me pistolet në ajër. Në mbyllje të fushatës pa kohë para heshtjes zgjedhore, një tjetër incident ndodhi në qarkun e Lezhës. Në fshatin Rilu dëgjuan të shtëna me armë pas një takimi të deputetes Monika Kryemadhi. Shpresën se do ndrojë qeveria. Qeveria nuk ndron. Qeveria